Njësia administrative e Zallherr prej vitesh është lënë pa investime nga bashkia e Tiranës. Investimi i fundit është asfaltimi i rrugës, derisa mbarojnë shtëpitë rindërtuara të tërmetit. Pjesa tjetër është lënë ashtu siç ka qenë, e pashtruar, ku në dimër rruga bëhet gjithë gropa dhe balt, ndërsa në verë gjithë pluhur. Kjo rrugë ka shumë kohë që është në këtë gjenje. Gjenje shumë dobë. Jemi gati 10 fshatra që jemi në këtë rrugë. Kjo rrugë u bë 4 km rrugë është u bë me vite, kjo ndihmën bëhet skalohet. Po bëjmë vetëm defekte makine, goma. Rruga është shumë cop. Banorët thonë se janë ankuar disa herë, por askush nuk është kujtuar për to, edhe pse zona është mjaft e populluar. Nuk ka vujt në zjarr asnjë. Çfarë ju thon? Thon do të vim pasi herë nuk kanë ardhur. Të vetë dorë me këtë rrugë, se kjo rrugë s'ndal 3-4 km rrugë është. Pashtrojnë të asfaltojnë këtë rrugë, nuk është një rrugë qatë. E keni paraqitur si kërkesë anke? Pa kemi paraqitur sa herë si kërkesë, edhe nuk është aprovu. Tregojnë se shumë janë larguar si pasojë e mungesës së investimeve. E shpopullon njerëzit, po ikin njerëzit vetëm prej rrugës, po ikin nga fshatët, po ikin poshtë. Ku të mundin me gjithë shpimi qera, të ble shpia, po ikin nga fshatët. Jem fshatët shumë të mirë, nuk jem fshatët, që jem fshatët dopë. Ne jemi shumë afër me Tiranë, vetëm rrugën në bo. Veç rrugës, zona vuan edhe mungesën e ujit të pishëm. Për ne e Zallherrit them jo, unë. S'ke? Pa asy sepse në s'kina vujt në hepër ujë, në kina dhonë ujë gjithë botës dhe drejqet, nëse Zallherri në për ujë, por në që ujë për ujë. Zallherri është një ndër akset ku duaj që të ishte investuar, për shkak se lëvizja automjeteve është goxha e lartë, si pasoje e Bovillës, ku veç shtetasve shqiptar vizitohet edhe nga turistët e huaj.